Partia Demokratike Japoneze zgjodhi ministrin e financave Yoshihiko Noda, liderin e saj, duke i hapur rrugën atij për të bërë kryeministri i gjashtë i vendit brenda 5 vjetësh. Noda arriti fitore në balotazh me 215 vota përballë ministrit të tregtisë Banri, që mori 177 vota, pas raundit të parë të votimit kur asnjëri prej kandidatëve nuk fitoi me shumicë votash. Ish kryeministri Naoto Kan dha dorëheqjen ditën e premte, pas presionit për keq menaxhimin e krizës bërthamore, që pasoi tërmetin dhe tsunami shkatërrimtar. 54-vjeçari Noda do të konfirmohet nga parlamenti japonez si kreu i ri i qeverisë. Mbështetësit e të favorizuarit nga publiku Sei Maehara, ish ministri i jashtëm që u eliminua në raundin e parë të votimit, mbështetën Nodën në votimin e dytë. Siç raportojnë mediat japoneze, kryeministri i ri do të përballet me një agjent të ngjeshur, përfshirë përpjekjet për bashkimin e një partie të ndarë. Disa pjesë të Japonisë duhet të rindërtohen pas tërmetit dhe tsunamit, dhe kriza e centralit bërthamor të Fukushimës duhet të zgjidhet. I njohur si konservator, Noda shpreu në mbështetje të sigurimit të fondeve, përmes rritjes të taksave përfshirë dyfishimin e taksës për pagat, që aktualisht është 5%, për të ulur borxhin dhe për të plotësuar premtimet sociale. Ndryshe nga paraardhësi i tij Kan, ai kërkon rivonje në punë të reaktorëve bërthamor dhe nuk e ka mbështetur thirrjen e tij për një Japoni pa energji bërthamore.